Rëndësia e sipërfaqeve pyjore është e jashtëzakonshme nëse lidhi me shëndetin e qytetarëve, me erozionin apo ngrojen globale. Niveli ndotjes në ajër rritet kur prien pemë dhe shkarjet e tokës bëhen të rrezikshme për banorët, po kjo po ndodh edhe në vendin tonë pasi vitet e fundit qindra kilometra pyje janë zhdukur. Banka Botërore ka publikuar një raport ku rezulton se në Shqipëri sipërfaqja pyjore është 8715 kilometra katror, në krahasim me 10 vite më parë situata është përkeqësuar pasi 109 kilometra katror pyje janë azgjësuar. Krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria është vendi më pak i pyllëzuar në rajon dhe renditet e fundit me 27% të sipërfaqes me pyje. Më pas vjen Serbia që në raport me totalin e sipërfaqes së saj 30% e zën pyjet, e ndjekur nga Maqedonia dhe Bosnia, ndërsa shteti më i pyllëzuar rezulton Malezi ku 60% e sipërfaqes së këtij vendi zihet nga pyjet. Ndërkaq në botë, Rusia, Brazili, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadaja janë shtetet që kanë sipërfaqet më të mëdha pyjore me mbi 2.5 milion kilometra katror. Arsyet se pse në vendin ton shumë pyje janë dëmtuar lidhen me faktin se në ver ndodhin shumë zjarre dhe pjesa më e madhe rezultojnë të jenë të qëllimshme, pasi vet banorët vënë flakën për të marrë toka dhe në disa raste të tjera ato i kthehen në kullota për bagëtit. Gjithashtu, një shkak tjetër është deprerja në mënyrë të paligjshme e pyjeve me qëllim përdorimin e druve për t'u ngrohur gjatë dimrit apo një pjesë shitet në mënyrë të paligjshme në fabrikat që bëjnë mobilje.